Meriton Mjekiqi, I ftuar në një intervistë, ka folur për marrëdhënien e tij me dy reperët e famshëm, Noizyn dhe Don Xhonin. Ai që ka bërë bujë në rrjet ka qenë sherri I tij me Noizyn dhe me grupin OTR, teksa në këtë intervistë, Meriton tregoi se është pajtuar me të gjithë anëtarët e grupit. Unë jam pajtuar me Noizyn dhe me pjesëtarët e tjerë të labelit të OTR, jemi pajtuar në Prishtinë, ndërsa për Don Xhonin ai tha, edhe me Don Xhonin kam raporte të mira. Para disa javëve, jemi takuar në studio. Me të gjithë flas, me të gjithë e kam mirë, deklaroi ai. Me sa duket, djemtë kanë lënë pas hatëmbetjet e tyre.